Hapat që duhet të dini për të dalluar mjaltin e vërtet. Mjalti, ai i miri, organiku dhe naturali, është një produkt i kërkuar dhe i çmuar për të gjithë shqiptarët. Ky nektar i ëmbël shpesh është cilësuar si ari i lëngshëm dhe si rrjedhoi, çmimet e tij mund të jenë të shtrenjta. Megjithatë, ndodh shpesh që çmimi i mjaltit në treg nuk reflekton cilësinë e mjaltit që njerëzit blejnë dhe konsumojnë. Një pjesë e mirë e mjaltit që shitet në mbar vendin është i rrem, nuk është as i vërtetë organik, përkundrazi, përmban gjithë lloja divitësh që do të thosë njerëzit bien prej mashtrimit. Ata paguajnë një sasi të madhe lekësh duke menduar se po blejnë mjalt cilësor. Problemi me mjaltin e falsifikuar, origjina e të cilit është ende e panjohur, është gjithëpërfshirëse. Në formën e tij origjinale, mjalti përmban polen, dyll bletësh dhe disa produkte të tjera. Çdo lloj poleni është i veçantë në aspektin gjeografik dhe tregon qartë si rrugtimin e bletës dhe lulet e preferuara të saj. Kur mjalti përpunohet, prodhuesit e nënshtrojnë mjaltin në një proces filtrimi të hollë që heq të gjitha papastërtitë. Ky proces e bën mjaltin të pagjurmueshëm dhe jo të pastër në aspektin e cilësisë. Në shumicën e rasteve të mjaltit të importuar, prodhuesit përdorin edhe shi artificiale dhe përbërës të thjerë, të cilët largojnë të gjithë elementet unik të mjaltit. Duke e bërë ato të padukshëm, prodhuesit ja heqin të gjitha vlerat shëndetësore mjaltit. Janë pikërisht ato papastërti që e bëjnë mjaltin plot vlera për njeriu. Konsumatorët nuk janë plotësisht të informuar për nivelin e alarmit të mjaltit jo cilësor që shitet në treg. Më poshtë do të gjeni këshillat që do të bëjnë më të lehtë dallimin e mjaltit cilësor nga ai falso. Mjalti vërtet ka grimza të vogla brenda tij, që janë pjesë e polenit, hojeve ose bletëve dhe që janë të ngrënshëm. Mjalti i rrem është tepër i kulluar për të qenë i vërtet. Mjalti i vërtet është i dendur dhe i trash, ndërsa ai i rrem është i holl. Mjalti i vërtet ka një aromë të ëmbël dhe të kënaqshme, ndërsa mjalti i rrem nuk ka aromë specifike ose kumban një aromë të thartë. Mjalti i vërtet nuk ngjit si zamk kur e fërkon mes gishtave. Ai rremi nga ana tjetër është plot me mbëlsues të rrem që e bëjnë atë më të ngjitshëm. Shija e mjaltit të vërtet është e lehtë dhe shuhet pas disa minutash. Shija e mjaltit të rrem është shumë e ëmbël dhe zjat për shumë kohë. Mjalti i vërtet nuk formon bulca kur ngrohet, por karamelizohet. Mjalti i rrem formon bulca dhe nuk karamelizohet kurrë. Mundohuni të blini mjalt direkt nga një bletë shitës i besueshëm. Tek ata që kanë mundësin, ta provoni mjaltin dhe të merrni përgjigjet të sakta për çdo pyetje në lidhje me mjaltin në shije. Kujdes me etiketën. Mjalti i vërtet duhet të përmbajë vetëm një përbërës, mjalt. Disa prodhues ose kompani shtojnë përbërës të tjerë në listë, shije, ëmbëlsues, aditivit dhe element artificial. Ai nuk është mjalti i vërtet. Disa prej aditiviteve të shtuar përfshin shurup mistri, nisështe, glukoz ose shurup sheqeri. Produktet që përmbajnë emërtime jo fort të qarta në etiketë janë qartësisht shumë larg mjaltit. Legjislacioni në fuqi jo domosdoshmërisht detyron shitësit e mjaltit të theksojnë nëse kanë shtuar aditiv tek mjalti dhe fakti që në një etiketë ju nuk gjeni të shkruar informacione të mëtejshme nuk do të thotë që po blini mjalt të vërtet. Disa mënyra se si mund të përcaktoni vërtetësinë dhe originalitetin e mjaltit. Hidhni pak mjalt në një fetë buk. Nëse mjalti është një rrem, buka do të laget për shkak të lagështisë në lëng. Nëse mjalti është i vërtet, buka nuk qulloset, përkundrazi bëhet e fort për pak minuta. Hidhni mjaltin në një gotë me ujë. Mjalti i rrem shkrihet shpejt, ndërsa i origjinali jo. Mjalti origjinal rri mbledhur dhe zhytet në fund të gotës. Na tregoni më shumë për metodat tuaja të veçanta se si arrini të dalloni mjaltin e vërtet nga ai i rremi.